حاشاك يا حبيب الله حاشاك. Të ndëruar vëllezër besimtar, pa dyshim se është detyrë parsore e çdo besimtari, kudo dhe kurdoherë që jeton, që të pajiset me virtyte të larta njerëzore e morale, që të bëhet i mirë për vetë vetën e vetë dhe për shoqërinë ku jeton, dhe të distancohet nga çdo vesë apo punë keqe e cila e rënon reputacionin e tij si besimtar, dhe madje e keqja e tij pra mund t'i shkaktojnë probleme edhe shoqërisë. Besimtari reflekton pozitivisht në shoqëri. Besimtari duhet të jetë sinonim i të mirës dhe kur në asnjë mënyrë nuk duhet të jetë sinonim i të keqës. Të ndëruar vëllezër besimtar, duke pas parasysh rrjedhat shoqërore për cilat po kalojmë ne dhe nevojnë e domosdoshme për njerëz produktiv, për njerëz të mirë, dëshiroj sot me i thënë disa fjalë për këtë azim me personalitetin e besimtarit dhe se si duhet të reflekton besimtari në shoqërinë ku jeton. S'ka dyshim të ndëruar vëllezër se të gjitha mësimet të cilat janë në Kur'an dhe të gjitha rekomandimet që janë të vërtetuara nga fjalët dhe veprat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam aludojnë në këtë pikë, pra aludojnë te një shkallë ku duhet të jetë besimtari. Do me thonë një shkallë që e bën besimtarin të jetë produktiv, të jetë pozitiv për shoqërinë dhe të reflekton me vlerat e tij individuale, familjare dhe të kontribon pra në rrethin ku jeton. Çuditërisht të ndëruar vëllezër, prej momentit kur është kriju njeriu dhe ka arë në sipërfaqe tokës dhe deri sa të përfundon jeta njerëzimit në tokë, e keqja edhe e mira janë në luftë të përjetshme. Dhe çuditërisht të ndëruar vëllezër, ashtu siç e mira ka aleat, ka njerëz të dishëm, të vullnetshëm, produktiv, por ashtu edhe keqja të ndëruar vëllezër, fatkeqësisht, i ka aleat e vetë, i ka njerëzit e vetë, shpenzohet për me avancu e keqja dhe me ble teren mesin e të mirës. Këto janë ligje me cilat ka njeriu në tokë dhe kur nuk eliminohen, por e jona si besimtar të ndëruar vëllezër, në radhë parë si njerëz, e pastaj si besimtar të besimit islam, e jo në është që të pozicionohemi kurdoherë dhe në vazhdimësi të pozicionohemi me të mirën, ta promovojmë të mirën dhe t'i themi jo të keqës, pavarësisht se prej kujna vjen dhe kush më shifët më brapasaj. Pra, por që ka njerës të mirë dhe të këshimë si përpache tokës, kjo është ligjë që nuk e eliminon asti sistemi jetës, sepse keqëja dhe mira që nga krimi janë në luftë të përjetshme dhe të dyjat i kanë aleate vetë dhe i kanë argate vetë. Të ndëruar vëllezër, e jona si besimtar është se cili prej neve me pyetë vetë vetën e vetë se ku e ka pozitën shoqëri, se çfarë kontribon në shoqëri dhe se në cilin krah pozicionohet në rrjedha shoqërore. A pozicionohet në krahun e të mirës, e që domosdoshmërisht të ndëruar vëllezër, është e palogjikshme, e pakuptimshme me pa një besimtar që pozicionohet në krahun e të keqës. Kjo nuk ka logjik në islam. Besimtari për me qenë promovuesi të keqës, ai në radhë parë duhet me dalë për besimit që ka. Sepse edhe besimtar, edhe musliman, edhe më kanë promotorit të keqës, janë dy gjana të kundërta të njëra me tjetërën. Pra nuk ka mundësi muslimani më pozicionu me të keqen. Muslimani gjithnjë është në krahun e të mirës dhe me tërë potencial e vetë që ka, intelektual, ekonomik, a i shërben të mirës dhe kështu i lenë gjurmët në jetë kësaj bote, pastaj për të shpërbly në botën tjetër. Të ndëruar vëllezër, është transmetu një hadith, sepse po i bëjmë hyrje kësaj teme, do të flasim gjatë, nga se nevoja për njerëz të mirë
i kam rri, e kam rri kulmin. Është bëj imperativ kohor që të identifikojmë dhe të gjejmë njerëz të mirë që ja besojmë detyrat, qofshin thjeshta apo të mëdha, dhe rreshtohemi pas tyre. Por ata do të flasmi gjatë këtë temë që ta shohmi se ku e kemi vënë ne si besimtar. Dhe çka kontribuojmë ne në shoqëri dhe çka duhet të kontribuojmë në shoqëri. Është transmetuar të ndëruar vëllezër një hadith për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që transmeton njëri prej shokëve me emrin Anas bin Malik. Thotë kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë se o inë minë nësi me fatiha lil khajr. Thot kam dëgju për nga me duke thanë se ka për njerëzve të cilët ju kanë dhanë qelsat e të mirës në dorën e ti. Dhe janë ka thanë o minë nësi dhe ka për njerëzve zotë në rujt, thot që ju kanë dhanë qelsat e të keqës në dorën e ti. Thot kurse besimtari do mëzdoshmërisht du të me i pas qelsat e të mirës në dorë dhe du të me pas drynin e të keqës në dorë. Me qel të mirën dhe me mbyll të keqën, por dalim për njeriut i cili pe anës të kundër ti, i cili njeri e ka drynin e të mira në dorë. Qka në kupton? Jam mbyll dyrë të mirës edhe ba dejre hapër e të keqës dhe e shkatron familjen dhe shkatron shoqërinë e përgjësi. Tha për nga mesam në fund të hadithi, tha të lumë të ata të cilët, ju kanë dhënë qelsat e të mirës në dorën e ti. Dhe të mjerë të ata të cilët, ju kanë dhënë qelsat e të keqës në dorën e ti. Që nën kupton të ndëruar vëllezër, se në shoqëri ka njerëz që me një pun të vogël, ja shehajrin krejt rrethi, ja shehajrin ke shoqëria, bët, dere, hapur, e të mirës, aty fillon e pasaj e mira për hapët dhe vazhdon në kontinuitet punën. Por Zotë nga rujt ka dhe për të këshive, ka për tjerë të cilët ju ka dhonë e keqe në dorën e vetë. Me një punë shumë të vogël që e bandë keqe, aja punë pasaj e keqe për hapët me të madhën shoqëri dhe pasaj bindë viktim grupe njerëzish për shkak të një të keqe që ka instalu dikush pra vunë e tërë shoqëria. Të ndëruar vëllezër, nuk është islami vetëm namaz, nuk është islami vetëm agjërim, nuk është islami veç me dhënë sadak. Dhe sot për hyrje temës dëshiroj mja ba me dije gjithë muslimanve, ashtu si që kanë ba me dije djetarët para meje këtu, se në qofë se me ndonë që ba është muslimani mirë veç me namaz, dhe në qofë se me ndonë se besimtari mirë veç me agjërim, e ke gabim, se ke kuptu fare islamin. Dhe për më të binë se ke kuptu islamin, dhe duhet diçka tjetër të besimtari, përveç namaz, agjërimi dhe zeqatit, duhet edhe diçka tjetër me dëshmu që je besimtar, po të argumentojmë me një jetë në Kur'an, dhe me një hadith që ka sqaru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E transmeton një shok i pejgamberit me emrin Ebi Dherr. Thotë e pyeta pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çka do të thot iman, besim? Dhe çka do të thot me kanë besimtar? Thot e pyta kështu. Thot pejgamberi sa ma lexoj një ajet Kur'an. Cilën ajet? Që Allahu tha leysel birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal-maghrib. Fa ma lexoj këtë ajet që Allahu thon Kur'an dhe nuk është i mirë ai cili e kthen fytyrën ka lindja dhe perëndimi. Ashtu po fjalë për namaz. Thot e mira nuk ka vish më këthiju ka kibla. Por shka pas ka ma shumë një islam se kjo. Thot për nga me sam ma vazhdoja jetin. Tha po i mirë është ai cili fillon me besim, e beson Allahun, për nga merin me lajkët, edhe qka tjetër. Pas taj tha për nga me sam në këta jet zbritin në rafshin shoqëror. Qysh në rafshin shoqëror? I vazhdoj tha i mirë është ai cili nga pasuria ti që ka por fiton familja ti, rrethi ti dhe shoqëria në përgjësi. Tha i mirë është ai personi cili ka pediturie që ka, por fiton familja ti, rrethi ti dhe shoqëria në përgjësi. Tha i mirë është ai cili e ka fshi një lot jetimit si përfaqe tokës. I mirë është ai cili e ka bë të barabartë fëmijën e vetë me një fëmijë fukaras,
Kështu po vazhdon ajeti, unë për këtë shqip për shakos, tha dhe i mirë është ai cili është durimtar në shoqëri, me maturi i zgjidh problemet, dhe i mirë është ai person i cili edhe atëherë kur s'ka, është i sinqert, i devotshëm, edhe atëherë kur ka, nuk dallohet për shoqërisë, është i njëjti person me të njëjtin karakter. Dhe shtrohet pyetja të nderuar vëllezër, ky ajet në i ban neve të qartë neve muslimanve. Ashtu si që e ka ban gjeneratës parë. Se në qofë se e redukton islamin vetëm të namazi, edhe redukton islamin vetëm të agjërimi, dhe tjerë pun tjera i ki në kundërshtim me vlerat, kjo tjep me kuptu se ti fare se ke kuptu islamin, dhe fare s'kim ja pa hajrin as këtë bot, as në botën tjetër namazit tanë. Islami është më i thellë se kaq të ndëruar vlesër. Islami është me kriju personalitetet që ndrushme. Islami është me kriju personalitetet cilat i shërbejnë shëqëris dhe i shërbejnë familjeve dhe njerëzimet në përgjësi. Për ata të ndëruar vlesër, në spjegim këti ajetit ka arë një ngjarje tjetër. Ka arë një ngjarje me gjeneratën e dy islamit, sepse islami ka shku të konsolidu gjeneratë pas gjeneratë. Qëfar ngjarje? E transmeton i njëti sahabi. Thot, erdi njëri dhe më tha, o Ebu Dherr, erdi njëri për gjeneratës dytë, dhe më tha Ebu Dherr, kallë zëmë tha qysh bandë besimtari njëri mirë. Tha dhone, diqa që më ka ledzu për nga mesam këtë ajet, sa ishte gjallë për nga meri. Tha dhe po ja ledzoj, po i tham, nuk bash i mirë veç me këty kryt ka kibla, po i mirë bash kër i bank të punë, shtë shumë, tha u i dhru. Dhe më tha e budherë, unë nuk po të flasë për mirësi, nuk po të pysë për mirësi, po po të pysë qysh bandë besimtari mirë, dhe qysh të lotë imani. Tha e budherë i tha shofilan, e njëta në gjarë e ka ndodhë me mund kone për nga merit. Kurse kam kuptu islamin drejt, kam mendu se gjithë shka është namaz, edhe gjithë shka është agjerim dhe këtu përfundon puna muslimanit. Tha deri sa ma ka spjegu për nga mesam, se namazi edhe agjërimi i besimtarit do të me kriju një personalitet i cilin nga pasuria ti i ndimon të varfurit, do të me kriju një personalitet që nga dituria ti u shen brezat e ri, dhe do të me kriju një personalitet që jeton me kam në tokë në mesin shoqëris dhe me durimin e ti maksimal kontribon me i regullu çështjet me cilat përballë shoqëria. Pra të ndëruar vëllezër, ne sot në përgjithësi njerëzit, musliman dhe jo musliman, kanë nevojë për njerëz me vlera të mëdha. Kanë nevojë për personalitete të formuara mirë, personalitete të çelikta, që nuk i dorëzojnë rregullave shoqërore, dhe nuk janë viktime propagandave ndryshme, por janë njerëz me kredibilitet, janë njerëz të cilët e dinë të saktë përgjithësinë që kanë në shoqëri dhe ecën të saktë në rrugën e saj. Sepse i kemi borxh edhe familjeve tona, po i kemi borxh shoqërisë në përgjithësi që të kontribuojmë të ndëruar vlesër. Mungesa e personaliteteve, mungesa e njerëzve të devotshëm mes së shoqërisë, mungesa e njerëzve produktiv mes së shoqërisë, e kemi lënë rininë në duart e njerëzve ndryshëm. E kemi lënë rininë në duart pasigurta. Sepse nëse ne prodhojmë rini analfabet, nëse ne prodhojmë, krijojmë gjenerata me moral të ultë, nëse ne krijojmë gjenerata të pasigurta, pa personalitete, shtrohet pyetja ku është e ardhmja jonë dhe kush do t'i merr përsi për detyrat që domosdoshmërisht do t'i jap shoqëria. Pra të bëmi model të ndëruar vëllezër. Të bëmi model ashtu siç ka thënë Zoti i Madhrishëm. Çkelmi mbi sipërfaqes së tokës duke qenë të sigurt dhe duke qenë të vetëdijshëm për përgjegjësitë që i kemi dhe në mënyrë gradualshme, të mëshme, planifikuane të shtrim rrjetin e të mirës dhe të nxjerrim pe humnerës edhe ata të cilët troketin apo dyrt të gabuara të ndëruar vetë. Pra ky është personaliteti i kujt? I besimtarit. Në qoftë se ne si besimtar të shekullit jemi në kundërshtim me këto parime, në mënyrë të gradualshme do të shndrohemi në vrasës për shkak se kemi dalë për parimeve të islamit dhe i kontribuojmë të keqës për e ditë se e keqëa një ditë do të vjen edhe në shtëpitane. Pra të ndëruar vëlezër,
për shakos e bëna këtë hyrje shkurtër rreth temës, se do të flasim gjatë për personalitetin e besimtarit dhe ne dëshirojmë që secili prej neve të jetë i vetëdijshëm për rrethonat nëpër cilat kalojmë dhe të bëhemi njerëz të mirë, ta përhapim të mirën dhe t'i thomi jo të keqës nga kushdo që të vjen. Walhamdulillahi rabbil alamin.